Mercury Hub është një emër, në fakt, një projekti që do të bënte më një herë për shtypje, ndoshta vetë nga emri, po pastaj edhe nga përmbajtja dhe forma e gjetur për ta sjellë në jetë edhe për të përkrahur akoma edhe më shumë ata që nisin rrugtimin e tyre në karrierë. Do të flasim për këtë, por edhe për vazhdimin dhe orientimin e një studenti nga bankat e auditorit drejt një jete profesionale. Me mua në studio është Anisa Gjini, pedagoge në Universitetin Politeknik të Tiranës. Mirëseerta. Mirë se ju gjitha blu. Kënaqësi të kem, dua ta nis nga Mercury Hub, një emër tepër interesant, unë kam hedhur një sy projektit, po për ta shpjeguar për ata që na ndjekin nga ekrani dhe ndoshta nuk e kanë dëgjuar se çfarë është, një shpjegim më të qartë. Po, atëherë, Mercury Hub është në thelb një platformë e cila për momentin konsiston në një podcast, shumë shpejt presim edhe pjesën e dytë të projektit. Është një projekt i cili u krijua dhe është financuar edhe fal Tirana European Youth Capital 2022 edhe gjithë qëllimi i platformës Mercury Hub është eksaktësisht le të themi dhënia e informacionit për sa i përket karrierës edhe informacioneve këshillimit të karrierës. E në, në bashkëpunim me kolegen Kristiana Filipi. Keni gjetur një mënyrë shumë interesante. Pra, qasja në një farforme shumë isore ndaj atyre që e shohin atë podcast, është gjetje interesante. Me gjitha të ndër të tjera, çfarë është trajtuar në Mercury Hub? Në të gjitha episodet e regjistruar në të gjitha podcastet. Okej, okay, atëherë, ideja ishte që në Gjenez, unë e Kristianën jemi prej shumë vitesh tashmë, edhe unë për shkak edhe të profesionit tashmë 4 vite si pedagoge, Kristiana gjithashtu me eksperiencat e saj të ndryshme në profesionin e saj si juriste, gjithmonë flisnim për pjesën e tregut punës dhe e hasnim shumë shpesh që studentët ishin shumë pak të informuar për sa i përket bërjes së këtyre zgjedhjeve. Sado që patjetër ka pasur her pas here disa incentiva për t'i drejtuar ata, gjithmonë informacioni asnjëherë nuk është i mjaftueshëm. Dhe për sa i përket pjesës Mercury-t pastaj ne vendosëm duke qenë që edhe unë kisha ndër vite, sidomos që nga ajo periudha e karantinës, krijova dhe unë një farë kështu podcastesh të mia në tek profili im. Atëherë vendosëm që në fakt mënyra më e mirë që neve ta sillnim edhe këtë lloj bisede, një nga mënyrat sigurisht ishte podcasti. Neve kemi zgjedhur që të flasim me persona të ndryshëm nga fusha të ndryshme. Kryesisht kemi pikasur fushat tipike në të cilat studentët drejtohen, që janë juridiku, ekonomiku, sidomos financa, mjekësia. Dhe gjithë ideja është së pari dhënia informacionit për sa i përket këtyre degëve specifike, por nuk kemi ndalur vetëm tek to, kemi folur edhe për marrëdhënien ndërkombëtare, shkencën politike. Nga ajo që ke parë, Anisa, gjatë këtyre podcasteve, cili ka qenë reagimi dhe realisht sa informacion kanë studentët? Në fakt, jo më larg se dje, më rastisi që kam hasur një studente në universitet, shumë rastisht po mpyeste për diçka, ishte në vit të parë dhe në bisedë sipër në një moment më thotë, "Mos ke gjë një emision në YouTube?" dhe e kishte ndjekur dhe në fakt kishte arritur të bënte një përzgjedhje për të ardhur në fakultetin specifik për shkak se ishte ndihmuar edhe nga videot që neve kishim pasur. Pra, ajo çfarë ne kuptojmë me këtë që sapo theu është tepër i rëndësishëm orientimi drejt karrierës, sidomos të gjithë kemi qenë student, të gjithë kemi qenë zonës të sistemit para universitar, edhe të gjitha kemi pasur dilemën që çfarë do studioj pasi të mbaroj ciklin 3 vjeçar apo 4 vjeçar. Është një dilemë tepër e madhe dhe kemi nevojë për orientim, por problemi është si ta gjejmë këtë orientimin. Si e gjetët ju mënyrën për t'i orientuar, për t'i ndihmuar? Në fakt, ishte eksaktësisht nëpërmjet këtyre bisedave që ishin biseda, le të themi, shumë në formë bashkë bisedimi, pra duke treguar, u munduam që të gjejmë eksaktësisht persona të cilët nuk kanë ndjekur një rrugë shumë specifike dhe të drejtë për drejtë nga këto by the book, le të themi, për rrugtimin e tyre profesional. Që do të thotë persona të cilët mund të jenë gjendur rastësisht në atë degë ose kanë nisur një degë tjetër dhe
kanë kuptuar me kalimin e kohës që nuk është dega e tyre, pra jemi munduar që ta mbajmë në terma sa më reale për të zhbërë këtë mitin që, ku diun, është një bot ideale që neve zgjohemi një mëngjes dhe gjejmë atë pasionin ton. Pra jemi munduar që ta mbajmë sa më real duke treguar të mirat dhe të këqijat e çdo dege dhe profesioni. Dhe të ndalesha në një tjetër pikë që ka të bëjë pikërisht me suksesin. Në fund të gjitha të kërkojmë suksesin edhe të rritemi sa më shumë profesionalisht në karrierë. Megjithatë, duket se në një vend si Shqipëria ka dy anë të medaljes. Suksesi mund të mendohet si aksidental ose mund të mendohet si një përmirësim i rrethanave në cilat e marim. Si mund, çfarë mund të themi lidhje me këtë? A është vërtet aksidental, ndodhë rastësisht, apo është diçka për cilën rrethanat ta kanë ofruar të marrësh? Atëre, është diçka që sigurisht nuk mund të përgjithsojmë në mënyrë absolute. Personalisht gjithmonë kam menduar që suksesi asnjëherë nuk mund të jetë aksidental, pa tjetër, një famë momentale apo një herë diçka, pra nga nisë gjithçka mund të jetë aksidentale ose aq më tepër në epokën e rrjeteve sociale bëhet gjithmonë më e lehtë që gjërat të bëhen virale, le të themi. Pra mund të themi që ka një është një epokë në cilën ne po ndihmohemi shumë edhe nga teknologjia dhe sigurisht gjithçka që ka të bëjë me teknologjinë alin si domosdoshmëri për të rritur. Patjetër, po për sa i përket suksesit, është një punë vazhdueshme dhe konsistente që shumë shpesh haset si bisedë edhe me studentët dhe kemi prekur në fakt edhe nëpër podcaste, pavarësisht degës së studimit, fenomenet e Instagramit dhe TikTokut tashmë janë bërë pjesë e bisedave edhe nëpër auditorët e universitetit. Dhe gjithmonë mundohemi unë qoftë edhe kolegët mi që t'i bëjmë të kuptojmë që okay, le të themi edhe persona të cilët mund të jenë që duket sikur thjesht po kalojnë një kohë të mirë dhe nuk po bëjnë një mund të madh për të fituar një x shumë parash, në fakt ka një mund nga pas sepse duhet të jenë konsistent, ka pra suksesi asnjëherë nuk mund të jetë thjesht rastësor. Pra, mund tjetë rastësor ai fillimi, por të duhet punë dhe për të mbajtur. E pikërisht tani sa duhet të ndalem në një tjetër çështje që deri diku e ndjejmë të gjithë. Ka një mani të studentëve ose të nxënësve që të bëjmë patjetër një shkollë të lartë. Si e sheh këtë? A është kjo e gabuar, pra orientimi drejt universitetit vetëm për të pasur një diplomë? Është nga temat të cilat unë vetë jo vetëm i flas shpesh dhe gjithashtu ndër episode e kemi përmendur shumë shpesh. Edhe tek Mercury Hub, por ka dhe diçka që e shoh shumë shpesh dhe vetë në auditor çdo vit që ndihet si gjë. Pasi ka shumë student të cilët vinë për hir të një diplome, ka shumë student që nuk e kanë shumë të qartë se për çfarë janë aty, që dhe në për deg të cilat në fakt në fund të ditës jenë në një universitet, vinë me idenë që do bëjnë një punë të rëndomt nesër pas nesër dhe mendoj që ka shumë faktor që nuk jam as personi i dur në fakt që ti analizoj, që mund të jenë historik, social. Por me gjithë të duke shënë për herë në marrëdhënie me student indiene dhe i preket po, nga afër. Po, mendoj që e kemi shumë të theksuar nevojën e fakultetit dhe është rënjosur edhe tek pjesa e punëdhënësve, nevoja kaq e madhe e fakultetit dhe jo dhe aq tepër e studimeve të mëvonshme apo e marrjes së certifikimeve. Po ndryshon tregu për shkak dhe të globalizimit edhe sigurisht flas kryesisht dhe për pjesën e teknologjisë. Por po, ka një je pedagoge e disiplinave kompjuterike. Po. Sa e vështirë është të orientosh një student drejt kësaj fushë, drejt kësaj dege? Në ditët që flasim, nuk është. Për faktin që është nga ato degë që e ka marrë famën, dhe madje neve në fakultet gjithmonë jemi të shtyrë për të rritur madje kuotat për çdo vit. Kështu që ka kërkesë, sigurisht, nga studentët dhe problemi më i madh nuk është që t'i orientojmë për të ardhur, për të ndjekur dhe për të studiuar këto degë, problemi më i madh që shoh unë është në fakt eksaktësisht dhënia informacionit të duhur për sa i përket këtyre degëve, sepse
vin për zgjedhin degët në bazë të emrit apo famës që kanë, pa ditur vërtet se çfarë do studiojnë dhe gjatë rrugës hasin vështirësi që ndoshta do kishte qenë shumë më e lehtë edhe se ndoshta për t'i kaluar. Krejt gjatë rrugës mendojnë që ndoshta duhet kisha zgjedhur një deg tjetër. Ndodh, ndodh po, edhe kjo. Çfarë mund të jetë problemi në të tillë rast? Pra, ku duhet ta kishte marrë informacionin ky student tashmë që duket i pakënaqur me degën e tij të studimit? Mendoj që pikëspari një herë është diçka që i ndodh pothuajse kujdo në një moment të jetës që i vë në dyshim gjithë zgjedhjet e tij. Por nga ana tjetër gjithashtu mendoj që pjesa e sistemit ton para universitar ende ka nevojë për punë për orientimin e duhur të nxënësve. Sepse ndodh shumë shpesh që vjen ajo matura dhe është momenti i parë në të cilin nxënësit mendojnë vërtet për sa i përket studimeve të tyre. Dhe sigurisht mosha 18 vjeçare është një moshë që askush nuk e ka vërtet të qartë idenë dhe do duhet që edhe prindi sigurisht jetë shumë i mirë informuar në mënyrë që ta drejtojë më lehtë fëmijën. Jo, duhet të kërkoj një mendim personal sa i përket universiteteve si pedagoge, duke qenë se jeni për herë në marrëdhënie me studentë dhe e keni pak a shumë parasysh se çfarë i duhet një studenti për të arritur të punojë në profesionin e tij. A duhet që edhe universiteti vetë ketë një zyrë orientimi për karrierë dhe të ofrojë mundësi të tjera ose a e kemi më saktë? Atë sa do thoya përgjithsisht universitetet që unë njoh e kanë një zyrë të tillë. Sigurisht, diku mund të funksionon dhe më mirë, që është një burokracish, apo ka gjithmonë vënd për përmirësim kudo, por egzistojnë si zyra. Pa tjetër, punë gjithmonë ka për të bërë. Mendoj që gjëja kryesore është që studentët vërtet kanë nevojë të kuptojnë vlerën e kësaj zyrës karrierës edhe vërtet të shkojnë aty dhe të kërkojnë. Sepse shumë shpesh neve unë shoj që kemi humbur besimin tek institucionet përfshirë këtu edhe zyra të tilla, që do të thotë dhe pse ekzistojnë dhe nga ana studentëve nuk shfrytëzohen sa do duaj. Do të qëndrojmë pak më gjatë tek teknologjia, sepse e dim që e përdorim kudo. A është e vetë mjaftueshme për një student? Pra, a mjafton që vetëm teknologjia që një student të jetë në rregull me gjithçka në jetën e tij, sepse nëse ka informacionin e duhur mbi të, mund të kryej aktivitete të ndryshme? Se dim që dominon tregun, dominon gjithçka. Po patjetër. Mua më ka ndodhur është kështu një histori deri diku që e tregoj për qeshur tani që një moment në një orë leksioni i kërkoj studentëve që të bëni një kërkim për një temë të caktuar dhe mua më thon s'na del gjë, thonë se si ka mundësi dhe po e kërkoni në Instagram. Kështu që domethënë teknologjia jo, nuk është e vetë mjaftueshme. Teknologjia gjithmonë duhet shikuar dhe përdorë thjesht si një mjet. Por pa tjetër, duhet të dim ku ta marim këtë informacion, sepse fatkejsisht ende kemi tema diplomash në të cilën bibliografin ende i referohemi Wikipedias, që nuk është një burim shkencor, kushdo mund të futet dhe të shkruaj çfarë do. Teknologjia është një burim informacioni që sigurisht sot mund tjetë i mjaftueshëm, por gjithmonë duhet ditur se ta përdorim. Ditën e djeshme ka nisur viti i ri akademik. Nëse do të kërkoja të jepje një këshill për orientimin në karrierë ose për vazhdimsinë e studimeve, atyre që sapo janë njohur me auditorët në fakultet, cila do të ishte ajo? Të marrin sa më shumë informacion, të pyesin, studentët e viteve të para sidomos të bëjnë pak durim sepse gjithmonë viti i parë do jetë një vit në cilin ndoshta dhe nuk do e kenë shumë të qartë. Është edhe pak eksperimentale dhe një bazik eksperimental, është më tepër dhe si rikthimi disa njohurive dhe thellim në njohuritë e marra paraprakisht. Por gjithmonë të marrin informacion, të pyesin qoftë pedagogët, qoftë persona të tjerë që janë të fushës dhe të mundohen të kenë eksperienca pune, qoftë internshipe të papaguara apo të mund të shohin çfarë ndodh vërtet në treg, sepse do i ndihmoj dhe ata së pari për ta pasur më të qartë nëse vërtet e duan atë deg, dhe së dyti patjetër për ta pasur shumë më të lehtë dhe tranzicionin pastaj nga fakulteti në treg të punës. Ka një problem që e vëmë re në gati të gjitha universitetet në vend. Disa deg janë
më bosh se të tjerat. Pra, disa janë në probleme për kuota. Shumë student nuk mund të studion një deg të tjil, sepse kuotat janë zënë që në fillim nga ata që e kanë pasur si preferencë të parë. Nga në tjetër ka deg të tjera që nuk preferohen ose mbeten gjithmonë me kuota bosh. Këtë vit kanë qënë edhe gjuhët e huaja një ndërto. Pse ndodhë kjo? Kthehemi pak tek ajo që folëm në fillim, që kjo kam përshtypjen ndodh sigurisht për shkakun edhe të natyrës së tregut punës, por gjithashtu edhe për shkak të gjithë kulturës tonë dhe mënyrës, le të themi, gjithë marketimit që, që i bëjmë si shoqëri degëve të caktuara. Sigurisht në gjithë botën ka trende dhe edhe ne pak a shumë jemi po thuaj se në po të njëjtin drejtim me trendet ku do preferonin studentët që, që të shkonin. Është kryesisht çështje politikash të nga ana e qeverisë për ta zgjidhur këtë, këtë situatë. E di që janë marrë disa incentiva me dhënje bursash edhe gjërat kësaj natyre për këto degët më pak të kërkuara. Por kryesisht ndodh për shkak të kësaj nevojës për siguri, për, për shkak se po thuaj se gjithmonë një student, një nxënës i mirë, gjithmonë nga kushdo do orientohet drejt këtyre drejtve të sigurta, pavarësisht ndonjëherë dhe pasionit apo dhuntive që, që ai mund të ketë. Po vetë universitetet, sa të lidhura janë me tregun e punës? Mund të flas për Universitetin Politeknik. Gjithmonë jemi duke u munduar për të pasur bashkëpunime me, me kompani, e kemi të detyrueshme tashmë që studentët e vitit të tretë bachelor të kryejnë një periudhë minimalisht 3 mujore në, në kompani për, për të kryer praktikën dhe gjithmonë duke u munduar të përditësojmë kurrikulat tona, por sigurisht sidomos në degën e teknologjisë është diçka që nëse neve mund të ecim me një hap dhe burokratik në mes, teknologjia nuk na pret, kështu që pa tjetër, nuk do jemi dot asnjëherë në të njëjtin ritëm me, me tregun e punës, por mundohemi që të bëjmë një ur lidhse në mënyrë që të mund t'i ndihmojmë në, në këtë drejtim. Dhe të drejtoja një pyetje në lidhje me një fenomen që po e vëmë re dhe po flitet gjithandej. Ka të bëjë me manin ose me dëshirën e madhe të tyre nxënësve për të studiuar mjekësinë? Ka një dilemë të madhe këtu, sepse ajo çfarë nuk po arrim më të kuptojmë është nëse vërtet duan të bëhen mjek, e kanë me shumë dëshirë dhe me shumë pasion mjekësinë, sepse në fund të ditës është një mision, apo po bëjnë të shkollë vetëm për t'u larguar jashtë. Ne është një pyetje që në fakt edhe unë mund t'i përgjigjem në në bazë të perceptimit tim personal. Është e vërtet që një pjesë e mirë hynë në shumë degë, jo vetëm në mjekësi, por po, kryesisht në, në mjekësi, për arsyet e gabuar, apo i quaj. Por në një moment që egzaktisht kemi folur me, me një mjek kardiolog, me, me Endrin, përsa i përket kësaj pyetje, më dha një përgjigje që mendoj që në fakt do ishte e dura dhe, dhe në këtë rast që nëse ndodh që dikush hyn për arsyet e gabuara, për arsye financiare apo gjërat kësaj natyre, skarcohet rrugës, sepse është e vështirë mjaftueshëm që të të sfidoj aq sa nëse nuk e ke mision, nuk do ja dalësh dot. Sigurisht ka qoftë edhe në infermieri që janë shumë të rinj që po hyn për të ikur jashtë. Është një fenomen që po ndodh edhe në në inxhinieritë informatike, është diçka që nuk do e ndalojmë dot. Por do të vazhdoj Mercury Hub për t'i dhënë pse jo edhe disa këshilla të gjithë këtyre studentëve të larguar, po pse jo edhe për të orientuar në mënyrë më të mirë. Pra, a është ky projekt diçka që do të vazhdojë, do të ketë një një vimësi të mëtejshme? Dëshira jon edhe gjithë plani ynë para prak ai, ai është, pa tjetër. Sigurisht do në nevojitet ndime dhe sa më te për të shojmë që vërtet ka nevojë edhe po bëjmë diçka sa do të vogël për të ndimuar, sigurisht që po. Nisa, unë të falenderoj shumë që ishe me mua dhe gjithashtu të përgëzoj për idenë interesante, jo vetëm ty, po gjithë atyre që kam punuar për Mercury Hub. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit.